E para njerë që kiri parasysh që është një akt, është akt individual, është privat, është i befasishëm dhe momenti kur njeriu e merr vendimin për vetvrasje mund të ketë arsye që janë të paparashikueshme. Dhe kjo, po kjo nuk do të thotë që horizonti i vetvrasjes të mos dallohet në një institucion të tillë, sikurse është spitali. Dhe mbledh japin shenja para se të bëjnë akt. Absolutisht. Nuk janë kaq të befta. Absolutisht. Japin shenja, të cilat duan kërkojnë një diagnostikim të diferencuar për t'i dalluar shenjat, sepse një ka njerëz që kanë në natyrën e tyre që të jenë përgjithsisht pesimist, dëshpëruar dhe nuk vetvriten. Ka të tjerë që mund të jenë kolerik, mund të jenë sanguin dhe edhe ata mund të bëjnë akte të tilla. Gjithë problemi është që spitali është në një farë mënyrë mund të jetë dorjasht dhe mund të ketë larë duart si pon spilati, sepse në fakt ajo që mua më shqetëson dhe që fakti që u bën disa vetvrasje është që spitali në një farë mënyrë merret me fiziologjinë e sëmundjes, merret me patologjinë e sëmundjes, po keni parasysh që kemi njerëj, nuk kemi pacient. Një nga gabimet, sipas gjykimit tim, është shikimi si pacient. Po që për trajtimin si pacient, unë me gjithë që në distancë, bashkoj me opinionin e përgjithshëm, që atje kemi ca erojnjë, punojnë mjek të shkëlqyër, kemi punojnë të prapavizë të shkëlqyër, infermire të shkëlqyër, por kam përshtypjen që janë të përqendruar te kjo gjë, te patologjia e sëmundjes, pra merren me të sëmurin, ai që kërkon ilaçe, intubime etj etj. Kam duhet është e domosdoshme që në kushtet spitalore, fakti që ekipet multidisiplinare mund të mos jenë të kompletuara, fakti që me gjithë që thuhet që kemi psikolog klinik të përgjithshëm generalist, apo psikolog të forma të tjera, apo sociolog, a kujtë unë qarë mund të ketë... Jo, duhet parë dhe ku i kanë, i kanë në strukturë, apo i kanë në punë, janë aty, sa janë për gjithdo pacient? Po në qovë dhe ti kënë marë tani në mënyrë komplementare për plotësuar nevojat. Problemi është që ekipi multidisciplinar ka dy pamje të rëndësishme. Në qovë se deri tani kemi menduar që çështjen e zgjidhin mjekët, ata kanë të bëjnë me trupin, kanë të bëjnë me fiziologjin, me patologjinë e sëmundjes, por ata janë njerëz që kanë anën shpirtërore, anën mentale, kanë deprimimin e tyre, kanë kushtet e vështira, kanë mbi të gjitha ndërprerjen sociale, kanë ekskomunikimin me të afërmit e tyre, me të dashurit e tyre. Dhe kjo është një dramë shumë e madhe. Kush duhet ta realizojë këtë? Në qoftë se nuk kemi psikolog, psikiatra, aq sa duhet, po që kemi plot, dhe me që jemi në këtë rast, unë besoj që duhet i bëjmë thirrje qeverisë, Ministrisë së Shëndetësisë, që gjithë ta psikologë që janë të shkolluar dhe që e kanë licencën e psikologët të angazhohen për çfarë janë, për kur duhen, për të zgjidhur kontradiktat e martesës, për të zgjidhur problemet e erotizmit, jemi në një situatë lufte dhe kjo është betejë ku ata duhet t'japin kontributin e tyre për rregullimin e situatës shpirtërore, për stabilizimin ekzistencial të sëmurëve, për anën umane. Shkencat umane merren me shpirtin, shkencat umane merren me mendjen, shkencat mjekësore merren me trupin, merren me sëmundjen, merren me patologjinë.